Banorët e pallatit me numër 7 në lagjen 13 Durrës, pas protestave të mbajtura për rrezikun që i kanosen nga ndërtimi i një pallati të ri, ngjitur me pallatin e tyre të dëmtuar nga tërmeti 26 nëntorit, janë ngritur sërish në protestë përpara bashkisë për të kundërshtuar vendimin e gjykatës. Sipas banorëve, gjykata ka rrëzuar kërkesën e tyre, duke i dhënë të drejtë firmës ndërtuese të vijojë me ndërtimin e pallatit të ri. Sot kanë ardhur protestojmë bashkisë, gjykata, prokuroria, domethënë na kalon kështu në heshtje. Kishim dje vendimi që do pezollonte punimet e firmës, momentalisht edhe do bonte rishqyrtim të lejes e të gjithë gjonave që janë bo. Po, zonja ka marrë lekët, me sa duket, të më thonë nuk pinuj fara ato letët që e ne kena morë nga gjithë lojët e institucioneve, nga të gjithë banorët, me firma, me ankesa, me fotografi, me video, të palati që po dëmtohet akoma dhe më shumë nga punimet që kanë bo zotrit në fjalë, edhe tha që rrëzohet kërkesa juaj. Më në pa asnjë lloj arsyetimi logjik. Se pa heqim atë ligjor se kene ligji, më thonë nuk funksionon. Kene ligji është vetëm leku. Dje gjykata vendosi që i dha të drejtë firmës. I dha të drejtë firmës, domethënë pa të drejtë që firma të vazhdoi punimet. Ne domethënë na nxorin rrugë. Banorët kërkojnë nga bashkia rikonstruksionin e pallatit të tyre me dëntime DS3-sh, pasi të gjithë banorët janë kthyer dhe jetojnë në ambientet e këtij pallatit. Me vetëm mënyrë që ne protestojmë bashki, takojmë kryetaren, të paktën minimalisht minimalja fare, se ne nuk e lëmë këtë punë me kaq, minimalja fare të vinë të shohin atë pallati erë dhe të bëjnë diçka atë pallati, se ne po të gjithë banorët janë kthyer po jetojmë mrena. Se ne nuk marrim mo, jo. As se ka vonë ujnë zjarë, as njoni, as bashkia, as i gjohë, thjesht këto t'i këmë tës vinë sa për sy e faqe, më dhënë vinë aty thjesht, thotë këto janë regullë, janë me leje, një asë këna që bëjmë, në një kohë që një themi, ola, dakord, këto janë me leje, e kanë morë, si e kanë morë, po me palatin si bohë, distanca, grobe që kanë bohë, palatin që është gati për të ronë, kush janë bronë ne, këmë dhënë, kush institucioni bie që ne të shkojmë t'i qajmë halin. Nga bashkia kërkojnë pagën minimale atë vit shofi gjendën e pallatit, të ndaloj punimet e objekte që përndërtohet aty. Minimale që kërkojmë nga bashkia. Dhe nuk kërkojmë asnjë gjë tjetër. Bashkia duhet kishte marrë masa me kohë, që aty mos ishte hapur grop. Firma nuk ka marrë asnjë masë me hapjen e asaj grope. Të paktën aty firma duhet kishte ngul pilot. Gjë që firma nuk e boni me ngul pilotët. Themelet e pallatit ton rrezikojnë shumë me hapjen e gropës, domethënë ka një çfarë kërkojmë. Ne kërkojmë domethënë që pak fare drejtësi. Kjo është protesta e tretë që banorët zhvillojnë duke ngritur shqetësimin e tyre, por problemi i tyre vazhdon ende të mos ketë zgjidhje.